Kam edhe tre pika të tjera shumë të rëndësishme që ju interesojnë pensionistëve. Është folur këto ditë në media, domos në shtypin e shkruar për një bonus Eriola. Sa e vërtetë është kjo? O bonusi që i fundvitit dihet, po bëhet fjalë për një bonus ekstra. Mendoj që është dezinformim, sepse bonusi fundvitit është tërhequr nga kategoria e pensionistëve në vlerën 5000 lekë në dhjetor të vitit 2023, ndërkohë që çfarë mund të jetë keq informuar është ajo që ka lançuar Ministri i Financave dhe Ekonomisë për një projekt të përbashkët në bashkëpunim me Bankën Botërore, i cili konsiston në rritjen e vlerës së pensioneve duke filluar nga kategoria me ulët. Ne tashmë të gjithë e dim dhe në mos, duhet i bëjmë me dije të gjithë kategorisë të shikuesve të këtij emisioni, që nuk flasim kur themi fjalën pension vetëm për kategorinë e pensionistëve që kanë dhënë një kontribut në sektorin publik apo në sektorin privat gjatë gjithë historisë së punësimit të tyre, por flasim për disa kategori pensionesh që parashikon ligji për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore në Republikën e Shqipërisë. Edhe në këtë fazë janë parashikuar nga pensioni me vlerën më të ulët deri në pensionin me vlerë më të lartë, me një trend rritës, do të kategorizohet fillimisht për vlerë të lartë të pensionit, ata pensionist dhe ato pensione sociale, pensione të përkrahjes familjare, pensione të invaliditetit, pensione të pamundësisë shoqërore, pensione ushtarake, pensione të paaftësisë së përfituara në vendin e punës, të cilat janë pensione me një vlerë të konsiderueshme që në krahasim me shpenzimet që këta pensionistë kanë për të mbajtur veten shëndetshëm nga arsyet shëndetësore, janë të papërfillshme përkundrejt të gjitha shpenzimeve apo dhe kushteve për të përmirësuar shëndetin e tyre. Pra kjo ndoshta ka qenë keq kuptimi që diku përflitet që do të tani në prill do të rriqet bonusi pensionistët me të drejtë me zgjedhje prisnin të merrin 5000 lekë. Tani indeksimi që kryhet një herë në vit, dhe nuk ka lidhje, indeksimi dhe bonusi janë dy gjëra të ndryshme. Indeksimi përfitohet për të gjithë pensionistët, ata që kanë si llogaritet indeksimi. Indeksimi sigurisht që llogaritet si vlera e pensionit, mbi pensionin bazë, por ka një përqindje që e vendosë qeveria shqiptare në varësi të fondit total që ka vendosur dhe ka miratuar në fillim vit në buxhetin e vitit 2024 dhe është një vlerë që shpërndahet pothuajse në mënyrë të barabartë te të gjithë pensionistët. Rritja është bërë gjithashtu në vlerën 1500 lekë dhe 2500 lekë për pensionistët në fshat dhe pensionistët në qytet dhe kjo mund të quhet rritje, por bonusi është vetëm kategoria që prej 4 vitesh në mos gaboj e përfitojnë në fund vit për shkak të festave të fund vitit për të rimbursuar vlerën e lartë të shpenzimeve si që do tradita. Bonus tjetër nuk ka tani në muajnë prill. Është, me keqardhjet. Gjithsesi, nëse keni telefonat, ose nëse keni një pyetje për t'ia drejtuar ekspertet të ekonomisë në lidhje me paqartësitë që keni përse të takon pensionin, ne mund t'i mirpresim telefonatat. Kemi dhe pak minuta kohë, kështu që numri në ekran dhe ju mirpresin për çdo pyetje dhe paqartësitë që keni në lidhje me këto që po diskutojmë, se takon bonusit, se takon indeksimit, se takon asaj rritjes që po përflitet nga ministria, sa i takon pensioneve të ulta. Kryesisht pensionistët që marrin një pension minimal apo jo? Minimal, do të rritet përfundimisht ky pension apo bëhet fjalë për do të ketë një buxhet të caktuar i cili pas kalkulimeve se cilat janë vlerat më të ulta të pensionit do të jetë i dedikuar për këtë kategori që në raport me shpenzimet apo në raport me inflacionin e vitit kaluar, sepse kështu llogaritet vlera e pensioneve, do të përfitojnë në një shtesë të caktuar, por nuk është vendosur akoma sepse është në fazën e diskutimeve. Por rritje aktuale për muajin prill, siç mund të jetë diskutuar, ende nuk është përfolur. Nuk mund të flasim nëse nuk ka një buxhet miratuar. Dezinformim ka qenë këto ditë.